Ndigjen dy veturat e grave të zyrtarëve të lashtë tetror. Mbrëm pas pesnatës është djegur vetura gruas e ministrit të bujqësisë, pyllëtarisë dhe zhvillimit rural Mirblik Krasniqi për të pasuar pastaj nga djegja veturës edhe të gruas e zëvendësministrit të administrimit të pushtetit lokal Bajram Gecaj. Zëvendësministri Bajram Gecaj djegjen e veturës e gruas e tij i atribuon lëvizjes vetvendosje. Këto janë veprimet e atyre që unë i quaj brigadat e kuqe, të cilat kanë filluar të ndezën duke rritur nivelin derisa të shkojnë aksione terroriste. Por unë këtë dhe gjuajtjen e policëve me koktej Molotovi i quaj aksione terroriste. Ligji duhet i ndaloj, policia duhet e merret me këta njerëz, duhet të burgosen këta njerëz dhe liderët e tyre. Tërsa djegën e veturës e gruas e ministrit Mirblik Krasniqi, nëpërmjet një komunikate ka dënuar edhe qeveria e Kosovës. Ky sulmi pa precedent kriminal i ndodhur në vazhdim të sulmeve që janë kryer së fundmi kundër bartësve legjitim të institucioneve të Kosovës dhe ministrit Krasniqi nga grupe anarkiste parapolitike, synon të krijojë atmosferë të dhunës dhe frikës, si dhe të pengoj punën e qeverisë së Kosovës dhe rezultatet konkrete të Ministrisë së Bujqësisë si një ndër sektorët prioritar për zhvillimin ekonomik të vendit. Sulmin dhe bashkëpartiakut e tij e ka dënuar dhe zëvendëskryeministri dhe ministri punëve të jashtme Hashim Thaçi. Ai djegën e veturës së gruas së ministrit Krasniqi e ka quajtur si akt shantazhues ndaj qendrimeve të tij politike dhe si synim për të terrorizuar familjen Krasniqi. Edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë Greg Dellavi e ka shprehur shqetësimin e tij në lidhje me djegën e veturës së gruas së ministrit Krasniqi. Ai ka kërkuar që ky rast duhet të hetohet dhe të ndiqet penalisht. Babai i ministrit Krasniqi, Milazem Krasniqi, dyshon se ky veprim është pasojë e debateve publike dhe politike që janë duke ndodhur në terren. Kjo, nëse vërtetohet, kjo do të ishte jashtëzakonisht shqetësuese, sepse do të ishte tregues që shkalla e dhunës po shkon në drejtimin që të atakojnë edhe lirinë e mendimit dhe lirinë e shprehjes. Dhe në raste të tilla, domethënë shoqënia do të ballafaqohet me një sprovë jashtëzakonisht rrezikshme. Krasniqi pret nga policia për hetimin dhe zbulimin e këtij rasti për të mos u lënë vend spekulimeve.